flasim për studime letrare, do të flasim për kulturë. Me ne në studio është studiosi i njohur Bear Gjoka, që sot drejton qendrën Pjetër Budi. Mirëmëngjes dhe mirëse erdhët. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Është një qendër e sapo çelur, po 2 ditë është e re fare. Është e re, po cili është qëllimi? Është atashuar pranë Akademisë së Shkencave, si do funksionojë? Jo, nuk është pranë Akademisë së Shkencave. Është një nisëm e natyrës OJF. Okay. Është konceptuar si qendër shqiptare e studimeve letrare, që do të thotë që rrok në vështrimin e vetë gjithçka që shkruhet në gjuhën shqipe. Madje, do të thoja që jemi te një moment që ne ja kërkojmë gjithmonë institucioneve se çfarë ndodh, por sistemi ku jemi ka krijuar ato hapësira të lirisë organizimit etj. Dhe në këtë kuptim, unë do të thoja që me një grup studiusësh nga Kosova, nga Maqedonia, nga Shqipëria, nga Malizi, dhe kudo është diskutuar kjo ide, dhe erdhëm te ai moment që tashmë ka filluar të funksionojë si veprimtari. Natyrisht është studime letrare, nuk rrok studimet gjuhësore, që janë pak më specifike, nuk përjashton studimet albanologjike, por nuk i ka në fokus thelbësor, dhe ka një emër, Pjetër Budi, një emër të shquar të poetit dhe prozatorit par të letrave shqipe. Cili do të jetë qëllimi konkret, dua të fokusohemi pikërisht tek aktiviteti që do të ketë qendra, e cila është ngritur prej dy ditësh. Të drejtën në logjikën time ndodhem te ajo situata që teorikisht dihet mi, po vjen puna se si realizohet, se çfarë ndodh, problemi vjen dhe ngatrohet. Sepse letërsia ka tre element, ka autorin, ka tekstin, ka lexuesin. Në marrëdhënie me këto tre faktor, herëherë është kryesori autori, herëherë është lexuesi, herëherë është teksti, por në logjikën time mendoj që teksti është jo shumë në vëmendje. Pse? Po të vesh re, sa herë që flasim, sa herë që debatojmë, themi autori ka bërë këtë, ka bërë këtë, dhe jo ajo çfarë ndodh me tekstin. Pra, do jetë në fokus teksti. Do jetë në fokus vepra letrare. Dhe vepra letrare në gjithë kohësinë vetë të letrave shqipe dhe në gjithë hapsinë vetë, pra aty ku shkruhet letërsia shqipe. Natyrisht, kjo është një sipërmarrje mjaft e vështirë, por është edhe gjithsesi për të plotësuar atë hapësirë, do të thosha, të munguar, sepse nuk mendoj që në marrëdhënie me letërsinë mjafton një lexim. Çdo brez bën leximin e vet. Madje jemi te ajo situata që marrëdhënia me letërsinë është siç është letërsia specifike, edhe vetë marrëdhënia me të është specifike. Do të thotë kjo që mund për shkak të një leximi apo rileximi të një vepre të caktuar mund të kemi edhe ndryshime në hierarkinë apo në historinë e sikur si është problemi. E shqipe, të gjithë e letërsisë shqipe? Të gjithë kemi dëgjuar letërsi e vjetër, letërsi e hershme. Të gjithë kemi dëgjuar emrin e Buzukut, emrin e Budit, emrin e Bardhit etj. Pak e njohim si tekst. Natyrisht kjo është një përpjekje që të vëmë te rrënjët. Të shkojmë te zanafilla, të shkojmë të ajo pjesë që në një farë kuptimi, unë do të thoja që është dëshmimi i parë me gjuhën e shkruar. Është dëshmimi i parë i raportimit me kulturë. Ka dhe një aspekt tjetër që është fakti i parë që na vendos në kontekst me perëndimin. Pse? Se është një letërsi e krijuar si pasojë e marrëdhënies me Vatikanin. Dhe është me kishën. Është, absolutisht. Mos harrojmë një gjë që kisha në atë kohë ishte institucion ceremonial i fetar, ishte institucion shkolle, ishte institucion kulture, ishte institucion në tërë kuptimet e veta. Dhe në shtetë dhe pushtet. Absolutisht. Dhe në këtë kuptim unë do thoja që marrëdhënia me këtë letërsi tashmë do duhet rikonsideruar. Do duhet që ajo pjesë të rivlerësohet dhe të emërtohet si ç'është. Jo, thjesht, se ka përcaktime të tilla, ka vlera gjysore, ka vlera historike, më dhe ka një çudi që unë vazhdimisht tentoj të jap në një gjykim, thotë letërsia e Mirëfillit fillon me Deradën, ndërsa, po kjo pjesa tjetër, qëfar është? Sepse vim të një nonsens logik, përveç tjerash, që pas ka letërsi të Mirëfillit dhe të pa Mirëfillit. O ka letërsi, o nuk ka letërsi. Në
Në marrëdhënien reale, në njohjen time, në shqyrtimet që unë jam rregull të bëj, padyshim ka dhe të tjerë, ka dhe shumë të tjerë, unë do të thoja që aty ku ka vargje, aty ku ka tekst autorial, fillon letërsia. Është tjetër çështje nivelit, është tjetër se si do ta, a është kryevepër, a jemi barabar me Shakespeare-in, është tjetër gjë Shakespeare. Është tjetër problemi edhe përmbajtja e saj. Absolutisht. Absolutisht. Kishte përmbajtje fetare për 50 vjet nuk u lejua për shembull apo. Shikoni, ka një moment që herëherë unë tentoj ta debatoj. Asaj periudhe i bëhet leximi fetar në Prishtinë, quhet letërsi filobiblike. Në Tiranë shumë kohë është bërë leximi, do thosha, antifetar, për shkak të atij koncepti etj etj. A ka ardhur në duart e lexuesit ky është problemi kryesor? E dini që shumica e autorëve, tekstet e autorëve, tekstet origjinale janë në Paris, janë në Londër, janë në Kopenhagen, janë në Spanjë, janë në Romë dhe nuk janë origjinalet nuk janë në Shqipëri. Pra jemi në një situatë që unë do thoja që fillesat zanafila e letërsisë, kulturës e gjuhës shqipe, e dëshmimit të saj, do duhet të hipotekohet, do duhet të pronzohet, do duhet të bëhet pjesë, do thosha, e udhëtimit të qytetërimit shqiptar në gjuhën shqipe. Po këto ripotime që kanë ardhur tek lexuesi, kanë cënuar veprën origjinale? Do thoja që jemi në një problem mjaft të diskutueshëm, po themi gjë që shpresoj të mos ma marrin për personale. Pretendojmë se kemi lexuar Deradën, në fakt kemi lexuar Deradën e përkthyer në thojza e standardizuar. Ky është një problem që do të hante jo pak debat, do të kërkonte do thosha jo pak përvoja për ta qartësuar. Në botimin e fundit kam dëgjuar që është botim autentik në kuptimin që është botim i gjuhës autorit, sepse Jemi në një situatë do thosha kur eksperimentin e çojm deri në atë momentin e tejkalimit të mundësisë. Njihet praktika e botimeve do thosha për përdorim nga nxënësi, që do thotë se përshtatem, por kurse si nuk mund të lexojë studiusi një tekst të përshtatur. Dhe në të kuptim, qoftë me Deradën, qoftë me Serendën, qoftë me Gavril Darën, kemi një problem të tillë. Gadi-gadi, do të thosha, është e pashpalur, po tekstet në gegnisht janë gadi-gadi të ndaluara, në kuptimin që kemi të bëjmë thot me gjuhë letrare. Gjuha letrare dhe gjuha e autorit janë dy gjëra që duket sikur përplasen. Në fakt, ata ecin paralelisht. Pse? Gjuha e autorit në gjitha rastet është gjuha e shkrimtarit. Është gjuha e autorit se ku jeton, e asaj klime, e asaj atmosfere, dhe nuk mund të unifikohet gjuha e autorit. Gjuha e letërsisë dhe gjuha e autorit janë unike dhe janë specifike. Dhe në të kuptim, çdo përpjekje për të bërë unifikime, do thoja që në raport me gjuha ka një problem tjetër. Gjuha e merr vetë hakun, gjuha rikthehet. Gjuha është si ai që i mbyllat derën dërpërton nga dritarja. Për arsye të vetëdijes së kristalizuar, për arsye të provës së kaluar tashmë të ligjërimit, për arsye të nevojës që kemi ne, sepse po ta vesh re ligjërimi ynë, tani është bërë okay, çau çau dhe shqipja KLM, shqipja gadi-gadi po spostohet tek e fundit në një përdorim jo fort normal, jo fort organik. Megjithatë, të gjitha këto janë probleme. Do ta kalojmë të valën? Unë do të thoja që ky nuk është problem thjesht i autorëve, i studiusve, ky është një problem i qytetarit shqiptar. Pra, si do ta kemi marrëdhënien ne me gjuhën? Me atë që na solli deri këtu, me atë hipotekë shpirtërore që se ndërtoi botën e shqiptarit. Nuk e di, do kemi një marrëdhënie, do thosha që do ta trajtojmë si të tepërt, si hallë që mund ta braktisim. Në momentin që ne do ta braktisim, do të vijë një moment që jemi qytetarë të botës, po nuk e di ku është identiteti, ku është gjurma, ku është dëshmia. A ka emra të tjerë që do eksploroni përveç atyre autorëve që ishin të lidhur me kishën, pra të mesjetës, le të themi, po të tjerë që komunizmi ndoshta i ndaloi kishën vetëri, po padyshim në fokus të kërkimeve të kësaj qendre do të jetë e tërë letërsia. Dhe madje ndalesa do të bëhet pak më e përqendruar te letërsia e sot në Shqipe. Po ju themi gjë që mua më shqetëson dhe e debatoj nga një herë me miqtë e mi, me kolegët e mi. Themi letërsi bashkohore.
Letërsi, termi letërsi bashkohore dhe letërsi moderne janë dy terma që përplasen. Çdua të them. Letërsi bashkohore nga 44 e këtej, çfarë ndodh? I bie që Kadareja me atë famë që ka dhe një autor që sapo shkruan janë pothuajse në një kategori. Kjo nuk shkon. Kjo është e diskutueshme. Kjo është e debatueshme. Atëherë, përvoja të tilla si Kadareja, si Qosja, si Agoli, si Arapi, janë përvoja të kristalizuara të asaj që tashmë quhet vlerë e trashëgimisë letrare. Dhe të bijem në një situatë që kur themi letërsi, e sotme kemi diçka tjetër. Natyrisht koncepti modern është tjetër gjë. Modern është Shakespeare. Pse është bashkohor? Pra, dhe në këtë kuptim, unë do të thoja që kam rritur momenti që ne tashmë do duhet të dialogojmë çfarë po ndodh me letërsinë pas viteve 90. Dhe një pyetje të fundit, cila duhet marrëdhënia me institucionet shtetërore, si do funksionojë? Ka një mbështetje e mirëpret ministria se shikoni si. Është pamundur ndoshta në këtë nistëm që të bësh pa një mbështetje nga shteti. Shikoni si është problemi. Ajo letërsi që mbështetet te shteti, nuk e di se çfarë marrëdhënie ka me letërsinë. Jo, e kemi një përvojë, ne personalisht jemi për marrëdhënie partneriteti, jemi për dialog ndër personal, ndër institucional, në mënyrë që të arrim të kapja vlerës ku do që është. Nuk e di, a mund mendohet më pse nuk kthehet, pse nuk bëhet pjesë e vlerave kasëm të rëshina. Është, po them vetëm tre gjëra. Është autori, i të vetmes vepër epope në gjitha kuptimet kënga shqiptare. Është autori i 86 dramave. Është promovusi i surrealizmit në letrat shqipe. Çfarë duhet bëjmë atë për një shkrimtar? Pavarësisht bot perceptimeve, pavarësisht asaj çfarë përfaqëson si autor, nuk dua të hyj në këtë pjesë. Autori është tjetër gjë. Ne kemi marrëdhënie me tekstin. Letërsia është tekst. Letërsia është vepër, letërsia është ajo hipotekë pa të cilën ne nuk dim se ku shkojmë. Dhe pastaj letërsia nuk është e varet shumë nga studimi, se ka një marrëdhënie pak të çuditshme në Shqipëri. Duket sikur, po nuk u tha nga studiuesi, nuk është letërsi. Jo, letërsia është aty. Mund të jetë dhe dëshkrim. Mund të jetë dhe e pabotuar. Qërë. Mund të jetë dhe kautuar etj., nuk është bër hipotekë etj. Është një përpjekje për t'u qasur pak më ndryshe letërsisë kudo që është. Kudo që fshihet, kudo që duket, kudo që është vlerësuar me çmim, kudo që nuk ka pas shansit të marrë çmim letrar. Ne t'urojmë punë të mbarë dhe të falenderojmë, po